Priftëri një besimtar u bën bashkë në bazilikën e Shën Pjetrit. Meshën e njohur të sajnëtës së madhe të pashkëve e kryesoi Papa Francesku, i cili u kërkoi bashkë besimtarve të tij të vajtojnë për mëkatet e botës. Madje, ai pati edhe një kërkesë gogja interesante për prisit katolik. Guardarmi dentro e dolermi della mia ingratitudine. Kjo do të thotë të shikojmë brenda dhe të pendohemi për mos mirënjohjen e paqëndrueshmërinë tonë dhe të pranojmë pikëllimin, dyftyrsinë, pandershmërinë dhe hipokrizinë tonë. Hipokrizi klerikale, vëllezër të dashur, ajo hipokrizi në të cilën rrëshqasim shpesh. Pasdite, Papa u thoi edhe në burgun kryesor të grave të Romës për ritualin vjetor të javës së shenjtë, në cilën lan këmbët e të burgosurave si një simbol i përulësisë dhe shërbimit. Ceremonia njëjtë u zhvillua edhe në kishën e varrit të shenjtë në Jeruzalem. Këtë ritual që e kreu patriarku latin i Jeruzalemit, Pier Batista Pizzaballa, simbolizon mësimin e Jezusit se udhëheqësit i janë shërbëtor. Kjo mesh u zhvillua në kohën kur as votimi një armpushimi në Këshillin e Sigurimit në OKB nuk ndali luftën e ashpër Izrael-Hamas në Gaza. E në Illinois të shtetëve